Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, theksoi në shkup ndihmën që Brukseli synon të japë Maqedonisë së Veriut dhe Ballkanit perëndimor në një lartësi prej 6 miliardë eurosh si investime, por për këtë duhen reforma në kuadër të integrimit në Bashkimin Evropian, tha ajo. We are ready to start dispersing the 100 million euro. Ne jemi gati të ndajmë 100 milion euro ndihmë mikrofinanciare që e kemi paralajmëruar, por duhet të punohet më tepër, duhet t'i afrojmë ekonomitë. Keni bërë zhvillim të suksesshëm, por ekonomia juaj është sa 42% të hyrave mesatare në Bashkimin Evropian, dhe atë që synojmë ta bëjmë së bashku është ta dyfishojmë rritjen e ekonomisë suaj brenda dekadës së ardhme. Tha zonja von der Leyen. Ajo foli për mundësinë e investimeve në disa zona të Maqedonisë së Veriut për energjinë e rinovueshme, ndërsa vuri theksin tek nevoja e hapjes së tregjeve ndërmjet vendeve të Ballkanit perëndimor. Tregu i përbashkët rajonal, nëse realizohet, do të mund të ngrit prodhimin e brendshëm bruto për 10% dhe kjo është një mundësi e madhe për të lëvizur përpara. Por për këto, si vërejti i kreu i Komisionit Evropian, nevojiten reforma pozitive. Në përgjithësi, presidentja e Komisionit Evropian vlerëson se gjërat kanë ndryshuar për të mirë edhe brenda blokut. Sepse ata që shohim tani është qasti i vërtet në procesin e zgjerimit, u shpreh ajo. We want the Western Balkans to join the Ne duam që Ballkani perëndimor të bashkohet BE-s dhe për këtë edhe ju duhet të jeni të gatshëm për edhe ne. Është shumë mirë që diskutimet konkrete kanë filluar brenda BE-s. Ky nuk ishte rasti me mandatin e kaluar, prandaj diçka ka ndryshuar thelbësisht gjatë këtij mandati dhe po konkretizohet, tha ajo, duke inkurajuar lëvizjen përpara të shteteve të Ballkanit perëndimor. So there is a window of opportunity. Pra ekziston dritarja e hapur e mundësive dhe ta kapim së bashku këtë moment, theksoi ajo. Kryeministri Maqedonas Dimitar Kovacevski thot se vendi ka një shans të papërsëritshme për të siguruar të ardhmen evropiane me marrjen e vendimeve të duhura në parlament. Përvojat e këqija nga historia nuk guxojnë të përsëriten, do të vazhdojmë me partnerët e koalicionit të punojmë që ëndra për një Maqedoni evropiane të realizohet deri në vitin 2030, tha zoti Kovacevski. Presidentja e Komisionit Evropian ndërkohë tha se ekziston dritarja e hapur e BE-s për shansin e integrimit të vendeve të Ballkanit perëndimor, teksa i bëri thirrje shkupit për ndryshimin e kushtetutës në mënyrë që procesi të përshpejtohet në këtë rrugë. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se shpreson që të gjitha partitë të mbështesin ndryshimin e kushtetutës, sepse bëhet fjalë për të ardhmen tuaj dhe të gjitha palët kanë përgjegjësi për të ardhmen e Maqedonisë së Veriut, tha ajo. Për zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.